Prej kohës, në spitalin e Buqizës ka rezerva të pamjaftueshme të gjakut. Në qarkun Dibër, ky është një ndër spitale që prit më shumë të aksidentuar si pasojë e rasteve të aksidenteve në Mirë, po ashtu edhe në rrugët nacionale, ku këtë vit numri i pacientëve të aksidentuar ka qenë mjaft i lartë. Drejtori i spitalit Buqiz, Leonard Mura, shprehet se ka një mungesë të theksuar të gjakut dhe se ndërgjegjësimi për durimin e gjakut ka qenë mjaft i ulët, edhe pse durimi i gjakut është me pagesë dhe se për rastet e aksidenteve kemi hasur mjaft vështirësi. Mungesa e gjakut është një problem që është ndeshur shpesh. Arsye kryesore është e para sepse kemi mungesë të vullnetarëve, pavarësisht se janë disa vullnetarë që dhurojnë gjak, kundrejt pagesës. Kjo është një mënyrë për të furnizuar spitalin me gjak, pra për të pasur atë që është shumë e rëndësishme në rastet e aksidenteve, që konkretisht ne i kemi shumë të larta si pasojë e minierës, aksidenteve automobilistike, rallëherë mund të ndodhë të jenë edhe plagosje me armë të ftohta ose me armë të tjera. Buqiza njëtë dhe si vendi i aksidenteve në minierë, si trajtoni rastet e rënda ku kanë nevojë për gjak dhe cilët janë në masat? Si që theksova, jemi munduar që të kemi një furnizim me gjak të spitalit, por kemi hasur vështirësi. Dhe duke qenë se mungojnë vullnetarët të cilët shpeshherë preferojnë më shumë të punojnë në minjera se sa të durojnë gjak kundrejt pagesës. E dyta është që nuk kemi edhe vullnetarë dhe mendoj që në këtë drejtim duhet të bërë edhe një farë fushate që të sensibilizojmë gjithë komunitetin këtu. Kjo vlen edhe për gjithë popullin tonë, pra që t'jenë më të ndjeshëm në pjesën e durimit të gjakut. Gjaku është një element shumë e rëndësishëm për të shpëtuar jetë njerëzish. Ka një kohë të limituar jetë gjatësie, nuk është se mund t'a përdorësh e more dhe mund t'a kesh gjatë gjithë vitit, por ka një skadencë dhe detyrimisht duhet të vlen të theksohet që fushatat për durimin e gjakut duhet të jenë shumë më të larta se çka. Konkretisht ne kemi hasur vështirësi dhe për këtë problem duhet të mblidhemi bashkërisht të kërkojmë zgjidhje dhe zgjidhja vetëm është durimi i gjakut. Sepse gjaku nuk është një element që ti mund ta marrësh, ta prodhosh ose ta blesh diku. Është diçka që mund ta kesh vetëm anë të durimit. Dhe dua të sensibilizoj gjithë popullatën. Unë vetë personalisht kam dhuruar gjak. Që të dhurojnë gjak. Gjaku shpëton jetë. Ne kemi shumë njerëz të afërm që punojnë në minjera, por dhe njerëz që mund të rrezikojnë jetën edhe nga shkaqe të tjera të ndryshme. Ky gjak që ti dhuron mund të shpëtojë një jetë. Faleminderit dhe juve. Bulqiza në qarkun e Dibrës njihet si rrethi me më shumë aksidente pasi në pellgun Kromxhirës si Bulqiz, Martanish dhe Tërnov punojnë rreth 2000 minator, ku rastet e aksidenteve prej vitesh kanë qenë të shpeshta.